Ka ndëruar jetë gjatë së shtunës në moshën 94 vjeçare akademiku i nderuar Shaban Demiraj. Profesor Demiraj ishte një nga albanologët më të shquar në vend, i cili ka shkruar vepra në shqip dhe në gjuhë të huaj. Një nga veprat më të njohura të akademiku Demiraj është gramatika historike e gjuhës shqipe. Shaban Demiraj lindi në Vlorë, kreu shkollën e mesme në Tiranë dhe studimet e larta në degën e gjuhës shqipe e të letërsisë në Institutin Pedagogjik 2 vjeçar dhe më pas në Institutin e Lartë Pedagogjik. Disa vite punoi si mësues në shkolla të mesme, nga viti 1954 filloi punën si pedagog në Institutin e Lartë Pedagogjik e më pas në Universitetin e Tiranës, ku shërbeu deri në vitin 1990. Ai ishte një autoritet shkencor elitar, një nga përfaqësuesit më të shquar të fushës së gjuhësisë brenda dhe jashtë Shqipërisë. I solli shkencës gjuhësore shqiptare por dhe ballkanike vlera të mëdha përmes shumë veprave monumentale ku veçohen gramatikë historike e gjuhës shqipe, gjuha shqipe dhe historia e saj, epiri pelazgët, etruskët dhe shqiptarët, fonologjia historike e gjuhës shqipe dhe shumë vepra të tjera të njohura. Ndarja e tij nga jeta është një humbje e madhe shkencore dhe njerëzore, por ai lë pas një vepër të madhe, një pasuri shkencore, një vlerë të madhe kombëtare, një pasuri monumentale për breza të tërë. Në ndërim të jetës, veprës dhe figurës së akademikut Shaban Demiraj, ditën e diel nga ora 11 deri në 12, do të organizohen omazhe në sallën Alex Buda në Akademinë e Shkencave. Pas omazheve do të vijohet me ceremoninë mortore në varrezat e Sharrës në Tiranë.